Përshëndetje, zotri Faton, dhe mirë se erdhët në emisionin Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe faleminderit për këtë ftesë. Nuk ju kemi ftuar rastësisht pikërisht në këtë emision tani edhe në këtë situatë, po bëhet fjalë edhe për një hulumtim tuaj që keni përzgjedhur ta bëni pikërisht edhe tani në këtë kohë. Juve e dinë se jeni edhe ligjërues në Universitetin e Tetovës. Na flisni pak për idenë, na flisni pak edhe si lindi ideja pikërisht tani të bëni edhe këtë hulumtim. Mirë, me sferën e komunikimit, komunikologjisë jam marrë një kohë relativisht të gjatë, do të thonë 10 vite, jam i magjistër i shkencave të komunikimit dhe marrëdhënieve me publikun. Gjithashtu kam botuar edhe një libër vitin e kaluar në lidhje me komunikimin, Komunikimi fati ynë, dhe gjithashtu jam edhe doktorant në Universitetin e Tetovës i sociologjisë politike që ka lidhje me komunikimin në sferën sociale. Tash, si duket, sfera e komunikologjisë e mediave komunikimit po ndryshon me ballafaqimin e botës me këtë pandemi globale, pra COVID-19, dhe unë jam thellësisht i dëshpëruar pasi që shumë media, shumë autor mediatik nuk flasin për këtë punë, edhe pse të gjitha emisionet tashmë i shohim se bëhen online me ndihmën e mediave të reja, por asnjëherë deri tash nuk është dhënë rëndësi pra se si po transformohet bota në këtë pikpamje. Unë kam bërë një studim konkretisht për Republikën tonë të Maqedonisë së Veriut se si në konstelacione globale botërore të këtij ndryshimi global të mediave të reja, se si në praktikën tonë ka ndryshuar edhe qasja e mediave të reja në Maqedoni këtu te ne. Mirë po, sa për hyrje, domethënë në këtë sferë, unë po citoj disa autorë të cilët edhe më pare kanë parashikuar këtë. Për shembull, autori John Bloom, qysh në vitin 2009 ka thënë që me rritjen e fluksit kaq të madh të përdorimit të mediave të reja, ne më nuk do të jemi ashtu siç jemi, thënë do të ndryshojë edhe familjet tona, do të ndryshojmë edhe ne, do të ndryshojmë mënyrën e kuptimit të gjërave në botën që na rrethon. Gjithashtu edhe një autor më i shitur amerikan, siç është Frederick Campe, i cili gjithashtu për 25 vite ka punuar në New York Times, në Wall Street Journal, dhe ai thotë që, duke ju referuar ndryshimeve të sotme të rënjes së koronavirusit, kur ne të gjithë duhet të ruajmë distancën sociale, jemi të detyruar që t'i përdorim të shfrytëzojmë mediat e reja dhe të ruajmë komunikimin mes nesh, thotë se mediat e reja në gjithë botën sot kanë bërë një ndryshim shumë të madh të qasjes në shumë sfera, siç në sferën shoqërore, në sferën politike, por më rëndësishmja pritet që ndikimi më i madh i mediave të reja të jetë në sferën ekonomike, e cila pritet të vijë menjëherë pas tejkalimit të kësaj situate me virusin COVID-19. Unë po humbur kohë, pra unë do t'ju prezantoj disa referenca të cilat i kam marrë në lidhje me këtë, do të thënë, pra nuk e di a shihet. Këto janë disa referenca globale, të cilat janë të marrë në lidhje me përdorimin e mediave të reja, dhe siç shihet në gjithë botën, kjo me të kaltër, do të thënë Facebooku tash për tash është më i përdorur. Kjo është marrë nga statistikat e Statista, që është platforma globale numër 1 e botës, ku bën pjesë mbi 600 industri dhe studimi është i bërë me mbi 50 vende të botës. Do të thënë gjitha këto janë studime të reja të muajve të fundit, kur do të thënë është paraqitur edhe virusi COVID-19. Dhe duke dalë, do të thënë, në konkretisht për vendin tonë në Maqedoninë e Veriut, sipas kësaj, do të thënë, statistike të Statista, media sociale kanë bukur shumë, kanë rritur numrin e përdoruesve. Pra, shifre se me 93.55% përdoret Facebooku në Maqedoni, duke i referuar edhe faqeve të ndryshme botërore, të cilat thonë për këtë, pra Global Web Indexi, që thotë se me shfaqjen e pandemisë COVID-19 janë shtuar dukshëm numri i përdoruesve, dhe pastaj duke vazhduar, do të thënë, se cilat faqe më shumë janë të sot të shikuara ose të vizituara, sipas kësaj, sipas Global Web Indexi, do të thënë World Health Organization website, pra faqja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë është më shumë e klikuar. Ndërsa
po të shkojmë edhe në faqe tjera të cilat janë të specializuara, flasim në rang global mbi statistikat, pra që bëjnë mbi përdorimin e mediave të reja sot në një komunikim në kohë krizash, pra mund të marrim si shembull Social Bakers, që është partneri më i besuar sot i menaxhimit të mediave sociale për mira marka, pra për mira industri, dhe sipas kësaj, domethënë Social Bakers thuhet se është një studim i muajit mars-prill, pra këtyre muajve, dhe thuhet se shumë dyqane dhe fabrika në mbar botën i errësuan pra dyqanet e tyre, pra u mbyllën si pasojë e këtij virusi, mirë po shumë drita të tjera u hapën, dhe dritat të cilat u hapën janë dritat e mediave sociale e komunikimeve online. Duke vazhduar më pastaj edhe në World Economic Forum, që është forumi ekonomik botëror, i cili gjithashtu, domethënë për krah këto, domethënë të gjitha këto statistika që sipas Stefan Hall dhe Kathy Lee, të cilët janë shef për media në këtë forum ekonomik, që është forumi më i madh botëror ekonomik, thuhet se është rritur me 90% konsumi i produkteve mediatike në mediat e reja. Gjithashtu edhe revistat e njohura botërore, për shembull që janë New York dhe New Yorker, nënvizon shtimin e përdoruesve të mediave të reja, dhe me këtë rast shumë revista universitare kanë hapur edhe thirrje shkencore që i referohen kësaj, për të bërë studime, hulumtime se si mediat e reja do të ndryshojnë, domethënë, realitetet tona botërore. Për shembull, një revistë shkencore zviceriane, Frontiers, domethënë, ku ka mbi 1 milion shikime dhe ku bëjnë pjesë mbi 100.000 redaktues dhe studiues të mbar botës në 600 disiplina të ndryshme akademike, ka hapur këtë muaj, domethënë, thirrje për punime shkencore që i referohen ndryshimeve globale në mediat e reja. Pra, këto përafërsisht ishin disa nga ato që unë munda të mbledh nga një gamë e madhe studimesh që tash për tash bëhet në këtë fushë, dhe që të gjitha nënvizojnë, domethënë, rëndësinë e madhe të mediave të reja në këtë komunikim të kohëve të krizave, pra me këtë virus, për ta ndërlidhur atë me një studim timin që e kam bërë në realitetin e Maqedonisë së Veriut këtu. Tani në këtë kohë është duke u imponuar edhe përdorimi i rrjeteve sociale, siç e përmendat edhe Facebooki, rreth 90% po përdoret. Më trego sa e dëmton apo e ndihmon të qeni të drejtë informuar kjo gjë njeriu? Shife tash, unë nuk jam kompetent të flas se sa ndihmon, sepse duhet të qaset një punim shkencor, sepse këtu te ne flitet shumë, domethënë kështu analiste e kështu gjëra bëjnë, domethënë, konkludime të cilat nuk janë të bazuara në një referencë, në një punim shkencor. Unë për këtë përgjigje tuajën dhe për shumë të tjera, unë tani po prezantoj, domethënë, anketimin tim, të cilin e kam bërë në formë online, domethënë nëpërmjet Google Forms. Dhe pse zgjedha ta bëj në formë online, pasi që bëhet fjalë për mediat e reja dhe pasi që grupa e targetuar që unë kam dëshiruar ta pyes kanë qenë njerëzit të cilët shfrytëzojnë këto mediat e reja. Dhe siç e shihet deri tash anketimi im ka 360 të anketuar, janë përgjigjur anketimit tim, dhe sipas këtij numri të anketuarve mund të konkludojmë që sipas përhapjes gjeografike të këtij anketimit, pra rezultatet e anketimit mund të kenë vlerë dhe mund të jenë kredibile. Dhe unë gjithmonë flas duke Ku më shumë e keni promovuar këtë anketim, këtë pyetësor? Pra, siç shihet edhe në këtë prezantim që e bëra, unë më shumë e kam përhapur, e kam promovuar në Facebook, në rrjet social, në rrjetin social. Po, anketimi është i hapur dhe do të mbaroj atëherë kur të mbaroj kjo krizë me pandeminë e koronavirusit, mendoj që do të jetë mjaft i vlerëshëm dhe ky do të shfrytëzohet për një punim shkencor, rezultatet e tij. Do të thënë, deri tash janë përgjigjur pjesa dërmuese shqiptar në 83.4%, ka Maqedonas dhe të anketuarit janë 86.5% të Maqedonisë së Veriut, 7.5% të Shqipërisë dhe 5.7% të Kosovës. E tash, pse e bëjmë këtë anketim? Pasi që ne nuk jemi në gjendje tash të konkludojmë ne për gjëra globale botërore nga vetja jonë, mirë po ne bëjmë një qasje, një rekje të studimeve, të anketimeve dhe të analizave që unë i paraqita pak më parë në lidhje me këtë problematik, pra të mediave të reja. Tani, unë po prezentoj anketimin të cilin e kam bërë dhe disa nga rezultatet të cilat mua më duken mjaft të
të vlefshme për Republikën tonë të Maqedonisë së Veriut. Pra, nëse shihet, nuk e di a shihet, me thënë, janë të anketuarit janë relativisht një moshe të re, por vijet re, do me thënë, ne mund të konkludojmë se përdërues gjithmonë më shumë ka edhe të moshës së shtyrë, që nuk ka qenë realitet më parë. Do me thënë, të moshës 55 dhe më tutje, të cilët janë me përqindje, do me thënë, janë 41.4% të moshës 24-35 vjeçare. Nuk e di, janë dëgjohem? Okay. Mirë, atëherë ne po bëjmë prezantimin të anketimit tonë të kryer në Republikën e Maqedonisë së Veriut për të parë se ato që i thamë ne më lartë, që ishin referenca globale mbi sferën e komunikimit, ne nuk jemi pjesë e ndarë e botës, edhe ne jemi pjesë e zhvillimeve të mbar botës, dhe tani po rritet edhe të ne ndjeshëm numri i përdoruesve të rrjeteve sociale, pra sidomos të rrjeteve sociale. Dhe si shihet nga anketimi në pyetjen se nga cilat mediume informoheni më shumë në lidhje me virusin korona, shumica dërmuese e qytetarëve janë përgjigjur pra me 44.2% se ata informohen nga rrjetet sociale, ndërsa me 24.8% nga portalet, webfaqet e kështu me radhë, ndërsa me 30.5% nga televizionet. Çfarë është me rëndësi të kjo? Të themi që për së pari herë, pas përhapjes së këtij virusi, për së pari herë, pra ndjekshmëria është më e ulët te televizionet sesa te rrjetet e reja, mediat sociale dhe portalet, që nuk ka ndodhur realitet kjo te ne më parë në Maqedoninë e Veriut, duke u referuar studimeve të viteve, për shembull 2018 dhe të pjesës së parë të vitit 2019, kur nuk ishte i përhapur pra ky virus, studimet tregojnë që në Republikën e Maqedonisë së Veriut si më të konsumuara, pra më të ndjekura kanë qenë televizionet dhe jo rrjetet sociale apo portalet. Ndërsa tash kemi një situatë të kundërt ku rrjetet sociale dhe portalet janë më të ndjekura. Dhe këta të dyja po t'i bashkojmë bashkërisht si media të reja, sepse edhe rrjetet sociale dhe portalet janë media të reja përmes internetit, përfshin një përqindje të madhe, pra afërsisht prej 80% të qytetarëve të cilët tash për tash i përdorin ato për t'u informuar. Ne mendojmë që përhapja e këtij virusi ka imponuar pra që të ndiqen dhe të shfrytëzohen mediat e reja, por mendojmë që ky trend do të vazhdojë edhe në të ardhmen, edhe pasi të kalohet kjo situatë me virusin korona, pasi kështu janë edhe analizat botërore që mediat e reja dhe portalet do të kenë rëndësi shumë të madhe edhe në nivel botëror. Në pyetjen tonë se a janë qytetarët të friksuar dhe a kanë panik prej përhapjes së këtij virusi, qytetarët e Maqedonisë, Kosovës dhe Shqipërisë, shumica dërmuese thonë se janë të friksuar, pra 65.7%, dhe ne jemi munduar ta gjejmë atë se pse, pra në lidhje me këtë tematikë të mediave, pa mediat e reja, dhe siç shihet nga përgjigjja e radhës që mediumet e reja, pra me 47.7% qytetarët të përgjigjur se ata përhapin shumë panik dhe frikë te qytetarët. Pra edhe pse konsumohen shumë, përsëri qytetarët janë përgjigjur që i konsumojnë, por ata përhapin frikë dhe panik te ta. Ndërsa në lidhje me televizionet, edhe pse konsumohen sot më pak se shfrytëzohen pra ose ndiqen më pak se mediat e reja, qytetarët janë përgjigjur që ata informojnë në rregull në lidhje me përhapjen e virusit dhe ato ndihmojnë shumë. Pra edhe pse më pak i shfrytëzojnë ose informohen më pak, qytetarët kanë përsëri më shumë besim tek televizionet. Kjo është si shkak i përhapjes së lajmeve të rreshme, i përhapjes së fake newsave që quhen ato, dhe kjo imponon nevojën shtetërore për të bërë një debat shtetëror në mes, domethënë, specialistëve të kësaj fushë se si të rikthehet dhe se si të shtohet besimi tek mediat e reja, pasi që ky besim shifet që mungon këtu te ne. Do të lidhem këtu Faton. Çfarë të bëjmë me lajmet e rreme? Si ta dallojmë ne qytetarët e thjeshtë se një lajm është i rrem apo është fake news? Ka shumë debate në lidhje me lajmet e rreshme, fake news.
kishim shembullin e Republikës së Shqipërisë, cila me ligj, pra me regulativ ligjore, pra ligji antishpifje që ishte, u mundohej të rregulloj të gjitha ato portalet shpifjet që bëhen shpifje, të cilat janë shumë të rënda, domethënë, në këtë kohë. Edhe Republika e Maqedonisë duhet të aktivizojë, domethënë, procedura ligjore për dënim të atyre të cilat bëjmë shpifje ose që përhapin lajme të rreshme. Mirë po së pari të gjitha portalet të cilat janë komunikime pra media online për informim të qytetarëve, të gjitha ato duhet të kenë persona kompetent, të cilët kanë kryer pra shkollimin adekuat për të informuar njerëzit, ose gazetari, ose komunikim, ose për shembull sociologji, pra janë specializuar në një fushë në mënyrë që të jenë të aftë të krijojnë lajme, të bëjnë informacione, të zbulojnë gjëra, të identifikojnë gjëra e tjerë. Pasi që këtu kemi edhe një përhapje të gjerë të ignorancës, të padjenisë, të punonjësve mediatik të cilët merren më shumë me portale e kështu me radhë, dhe kjo është shqetësuese. Mirë po, a mund të sillet një ligj në këtë botë kaq të gjerë, pra siç e thotë edhe lohon fshati global, pra në këtë botë globale, a mund të sillet një ligj vetëm për Republikën tonë të Maqedonisë? Ajo ndoshta është pak e pamundur, pasi që mund të kemi ndonjë portal tjetër të regjistruar, për shembull bie fjala në Kosovë, i cili do të bëjë lajme të rreshme që ne do ta ndjekim këtu në Maqedoni, pasi që kjo është një ndër të metat e mediave të reja, pasi që mes tyre nuk ka kufi shtetëror, pra kufit shtetëror nuk i ndajnë mediat e reja. Mirë po, kjo do të jetë, mendoj që problematika e radhës e niveleve globale botërore, dhe sigurisht që Republika e Maqedonisë duhet të kyçet në to. Pra, dhe në pyetjen tjetër se informimin nga rrjetet sociale, pra, a na ndihmon, a shkakton kaos apo është i panevojshëm, shumica e qytetarëve janë përgjigjur me afër 49.1%, pra saktësisht, se ato shkaktojnë kaos dhe janë të panevojshme postimet në to. Pra informimin në rrjet, shikoni tash çfarë diskrepance bëhet, edhe pse i ndjekin më shumë pra rrjetet sociale, por qytetarët përgjigjen se ato shkaktojnë kaos dhe janë të panevojshme postimet në to. Po, mendoni se krijon një varfshmëri, pra kjo nga vetë jo përgjigjet që kanë qenë edhe në kundërshtim me veten shumica e qytetarëve, a mendoni se shfrytëzojnë rrjetet sociale dhe shkaku i varfshmërisë, jo pse i besojnë, po thjesht vetëm sa për të kalu kohën? Po, edhe kjo ndoshta është pjesë mirë po mendoj që në përqindje të vogël është kjo, pasi që qytetarët tash flasin për një komunikim në kohë të krizësh, janë të stresuar, domethënë janë në panik nga përhapja e virusit korona, dhe shumica dërmuese e tyre shfrytëzojnë mediat e reja sot për të informuar, dhe jo për të përdorur mediat e reja për gjëra të tjera, për shembull për t'u argëtuar e tjerë. Edhe pse një përqindje e vogël, pra sipas statistikave, një përqindje relativisht e vogël, domethënë përdoren mediat e reja edhe për këtë domethënë synim, për t'u argëtuar e tjerë. Mirë po, ne tash flasim në kontekstin e komunikimeve në kohë të kriza, sidomos në aspektin e informimit, domethënë nga mediat e reja. Dhe në një pyetje tjetër, domethënë se partitë politike dhe funksionarët shtetëror, pra si institucione shoqërore të cilat në këtë kohë duhet pra të japin sugjerime e tjerë, dhe tash e shohim se të gjitha japin përmes mediat e reja, a luajnë rol pozitiv, a luajnë rol negativ, apo shkaktojnë panik. Shumica dërmuese e qytetarëve janë përgjigjur me 57.2% se partitë politike dhe funksionarët shtetëror e shfrytëzojnë këtë situatë për të bërë politikë, dhe këtu shifet një pabesi e madhe e qytetarëve te funksionarët politikë dhe partitë politike, te cila demonstrohet sidomos në 5 vjeçarin e fundit ose 10 vjeçarin e fundit, mirë po në mënyrë praktike shihni se edhe në kohë krizash, edhe në kohë paniku, qytetarët nuk u besojnë partive politike dhe funksionarëve shtetëror. Unë kam bërë edhe disa pyetje të cilat janë me komente të ndryshme, për shembull, njëra ndër pyetjet është se shkruani mediumin për të cilit informoheni më mirë dhe në kohë. Shumica e qytetarëve kanë shkruar, domethënë, portale të ndryshme online, dhe kjo na bën të kuptojmë se mediat e reja janë mjaft të ndjekura sot. Mjaft të ndjekura, po.
Po, dhe shkruani mendimin tuaj se si do të dëshironi të informoheni nga gazetarët në këtë kohë dhe ka mendime të ndryshme, pra janë 360 të ankituar, 360 mendime. Mirë po, duke i konkluduar ato në një mendim të vetëm, dalim në konkludimin që qytetarët mendojnë se gazetarët duhet të informojnë sakt, duhet të kenë burime të verifikuara dhe duhet të kenë mënyrë hulumtuese të informimit dhe mënyrë argumentuese, që kjo gjithmonë, do me thënë, e përforcon atë studimin ton që tashte ne kemi media të cilat, do me thënë, nuk janë të besueshme aq për qytetarët. Dhe a i ndiqni mediat e huaja botërore në këtë kohë, si që thamë mediat janë pa kufi, sidomos ato, do me thënë, virtuale, kështu mediat e reja, shumica dërmuese qytetarëve, 79.7% janë përgjigjur se po i ndjekin mediat e huaja në këtë kohë të pandemisë, dhe në pyetjen tjetër se më shumë ndiqni deklaratat e politikanëve apo mediumeve. Përsëri, edhe pse ekziston mosbesi e mediumeve, karshi politikanëve, qytetarët më shumë u besojnë mediumeve, pjesa dërmuese 80.3% u besojnë mediumeve dhe 19.7% u beson deklaratave të politikanëve. Faton, të të bëj një pyetje pas këtij ulumtimi që ke bërë dhe gjithë këtyre pyetjeve dhe përgjigjeve që ke marrë edhe nga popullata. Çfarë mendon, janë vetëdijsuar tani më qytetarët kohën e fundit nga periudat e mëhershme, sepse më herët kanë besuar vetëm në televizion atë çfarë është thënë, tani sipas përgjigjeve të ndryshme të larmishme që ke marrë edhe ti në këtë ulumtim, besoj ke mujtë edhe ta vrejsh vetëdijsimin tek njerëzit, ka ndodhur apo jo? Po, duket që kjo ka ndodhur, do me thënë tashmë shumë më pak përdoren, tash ka një ulje të numrit të shfrytëzuesve të televizioneve për informim dhe rritje të numrit të mediave të reja dhe rrjeteve sociale dhe portaleve kështu me radhë. Por kjo jep një sinjal tjetër. Kjo do të thotë se nëse janë rritur shfrytëzuesit e mediave të reja dhe edhe pse të rritur ata nuk kanë besim në mediat e reja, kjo është një sinjal për gjithë vendin tonë, por edhe për vendet për rreth në Ballkan që të krijojnë strategji të reja komunikative, sidomos që u referohet publikimeve në mediat e reja, siç është rasti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që gjatë rënjes së virusit korona, pra Departamenti i Shteteve ka menduar dhe po punon në një strategji të re të komunikimeve me mediat e reja. Po. Faton, të faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Mirëmëngjes dhe na prezantove pikërisht edhe këtë ulumtim. Unë dua veçanërisht t'i bëjmë thirrje të gjithëve që na shiqojnë për momentin, pse jo edhe në rrjetet tona sociale, ta gjejmë mendoj të na tregojsh mënyrën se si edhe ne mundemi ta përmbushim këtë pyetësor, që numri i të anketuarve padyshim të shkon dhe më shumë të rritet, dhe të dim në një të ardhme edhe ne se çfarë kërkohet më shumë dhe çfarë nuk është edhe e dëshirueshme. Po, faleminderit juve për ftesën, ndoshta ky pyetësor nuk është i vetëm unë që e kam bën, ndoshta ka edhe studiues të tjerë që ju si media duhet t'i hulumtoni se kush janë dhe çfarë bëjnë në këtë periudhë, e cila është e distancimit social, por është shumë e mirë për të punuar me këto punë, domethënë pak hulumtuese. Mendimi im është që, domethënë, do të kemi një transformim sipas kësaj edhe që shihet të gjithë jetës tonë pas këtij virusi, sidomos në aspektin e komunikimeve, por mediat e reja dhe komunikimet do të ndikojnë bukur shumë edhe në ekonominë shtetërore, edhe në ekonominë globale, edhe në çfarëdo lloj, edhe në aspektin social, edhe në transformimin e familjeve tona. Pra jemi në fazë të transformimit nga familje moderne në familje postmoderne dhe besoj dhe jam shumë i bindur në këtë që duhet shumë të jepet vëmendje pra se ku po shkon vendi ynë dhe vendet përreth në këtë kontekst të mediave, dhe faleminderit edhe një herë për këtë ftesë dhe inkurajoj të gjithë të tjerët që të kushtojnë më shumë vëmendje pra mediave të reja, sepse të gjithë ne ja pra edhe tani në këtë kohë të distancës sociale jemi përdorues të mediave të reja. Ju faleminderit, paçi shëndet dhe takohemi në raste të radhës. Të faleminderit shumë, mirëmbëngjes. Mirëmbëngjes.